Ditën e sotme është shuar nga të afërmit në Spitalin Rejonal të Korçës, shtetësia FB, 76 vjeçë, banuese në Vranish Devoll, pasi kishte rënë nga kati i dytë i shtëpisë. 76 vjeçari ka ndërruar jetë në Spitalin Rejonal të Korçës, pasi kishte marrë dëmtime të mëdha. Nga shërbimet e policisë rrugore në Korçë, bëkapja dhe arrestimi në flagranci shtetasit Kostika Qirici, 18 vjeç, banues në vit kuq të Korçës, arrestimi i tij u bë pasi ditën e djeshme u kap në lagjen Umurnia të Korçës duke drejtuar mjetin golf me targ A 393 gr pa leje drejtimi. Ditën e djeshme u plotësua kërkesë padia për lëshimin e urdhrit të mbrojtjes së menjëhershme për shtetasin SSH 37 vjeçë, banuesin lagjen 7 në Korçë, me arsim të klasë sepse bashorti ka ushtruar dhunë psikologjike ndaj saj. Nga shërbimet e policisë së Korçës, filloi procedimi penal se dhe u bë shpallja në kërkim e shtetasit OZ 28 vjeç banues në Belorta. Procedimi ndaj 28 vjeçarit nisi pas një konflikti të çastit kur ka goditur me mjet të mprehtë në dorë dhe këmbë shtetasin RD 46 vjeç banues në Belorta të Korçës. Ditën e djeshme gjetorëve të vona në Lozhan të Korçës është vjedhur me thyrje zyra e postës ku autor të pa identifikuar kanë marrë një sasi për 120.000 lekësh, po punohet për identifikimin dhe kapjen e autorëve. Ditën e djeshme, gjithashtu, Komisariati i Policisë Devollit filloi procedimin penal dhe bëri shpallin kërkim të shtetasit RP, 32 vjeç, banues në Vërlen. Procedimin ndaj tij u bë pasi në banesën e shtetasit PP, banues në Vërlen Devoll, është gjetur një granatë dore pa ndesin e saj. Nga hetimet e krye rezultoi se posejdues është 32 vjeçari dhe po punohet për kapjen e tij.